Përshëndetje të gjithve, unë jam Stella dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë sot do bëj një video me një make-up tutorial, meqense kam bërë në Instagram, kisha bërë një story se çfarë të bëja si video, të bëja make-up apo një stilim për flokët dhe shumica ishin për make-up. Dhe sot do bëj një make-up për përdita. Jo në një make-up shumë të rënd. Zakonisht si që lyhem unë, që nuk është se bëj në një make-up shumë të rënd. Tani filloj, hidratoj pak lëkurën. Ta ngro pak këtë kremin. Ka nevoj pak tani që është dhe pak si më thot. Koha është një kohë rëshi sot. Dhe mua më pëlqen shumë koha me shi. Kam dy fondatina, do miksoj këto dy fondatinat. Kjo është Wet n Wild dhe është medium. Nuk është shumë e errët, por kjo është me e bardhë. Po ta vini re, duket. Edhe kjo është më, kjo e Fit Me është më e bardhë dhe unë do t'i miksoj bashk. Kur i mikson, dalin diçka më ndryshe. I kam hedhur diku këtu. Dhe filloj ta vendos në fytyrë. Unë më pëlqen shumë kur i miksoj në fondatinat. Duke të del një make-up më mirë dhe më mbulus. Nuk janë të dyja fondatina, nuk janë shumë fare mbuluse, po kur i trazëm bashk, dalin pak më mirë. Si e shikoni, e kam lagur, po është pak i pist, se e jam lyer një ditë, edhe kështu që është bërë pak pizë, nuk e kam larë. Tani e hapim pak. Nuk jam profesioniste, por me aq shumë sa kam parë video, kam mësuar. Se kam parë aq shumë tutoriale, shumë, me vite të tëra. Edhe e bëjmë pak kështu tak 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 tak. Mos ta bëjmë kështu. Se kam parë që nuk është gjë e mirë ta bësh ashtu. Besoj se e kam hapur mirë, të sigurojmë që e kam hapur mirë se imagjino këtë dalësh harta harta. Për vetullat vendos këtë gjelin dhe kam dhe një laps me këtë fuqën që i kre pak, me qënë se kam në formë gjeli këtë. Kjo është drejt fundit. A gjerë rahat me këtë në formë gjeli. Unë kam marrë një pasqyrë, se nuk është se shikoj dhe aq mirë këtu te kamera. Edhe fillojmë t'i bëjmë pak, t'i mbushim pak. Tani vazhdoj me syve. Dhe me që unë nuk kam një furçë për pjesën e syve, nuk e kam marrë. Në fakt dhe disa gjëra që shikoni tani janë dhe që mi ka dërguar punata ime, sepse këto ditë kemi një udhëtim të disa njerëz shumë të dashur. Edhe prandaj mu deshën disa gjëra dhe mi dërgoj. Po prap kam haruar t'i them për disa. Dhe me këtë, ka si që kam parë dhe shumë që e vështypin kështu. Dhe unë tani do vendos pak ton. Do vendos këtë kafe, këtu, këtë dhe këtë të dyja. Ti miksoj pak. Se më pëlqejnë të ngjyra. Edhe po do të vendos me fuqën e bronzerit. Sepse nuk kam fuqë tjetër. Sa për ti dhe një shkëllqim. Me thëni kam miksuar të dyja, edhe do bëj dhe pak konturimin e hundës. Shumë pak, jo shumë. Me qësë se kam një
konturin, për konturim, do bëj këtu. Dhe doli kështu. Pasi bëra konturimin, do marim pak concealer. Atje ku kemi nevoj, vendosim gjithmonë. Unë vendos kështu. Kam parë shumë që vendosin në këtë mënyrë. Edhe pak të hunda se harova. Duhet për konturin. Është nga Essence, që vë kam treguar edhe kë video e kaluar. Edhe par hap pak. Më kemi që bëj mirë zë. Ani nuk është një make-up profesional, se është make-up në mënyrën time, por që në përditshmëri është okay. Edhe kështu, besoj se shifet ndryshmë. Sfumave dhe pjesën të lartë. Tani që doli dielli, tani s'na duhet neve. Është në rregull tani. Do vazhdoj me bronzerin që mi ka ikur dhe kapaku bronzerit. Edhe është ky bronzer i këtu që ka marrë tek Rossmann. Bronzoj pak fytyrën. Atëherë, unë gjithmonë kam qef ta bronzoj këtu. Mos ta sill kështu. Mos ta bronzojmë kështu me gjithë pjesën e mollzës. Por më mirë e vendosim këtu në këtë. Bronzerin si u thash, unë gjithmonë e vendos të kjo pjesa këtu. Nuk kemi nevoj të vendosim edhe këtej, sepse duket shumë keq janë në këtë mënyrë këtu. Gjithmonë për lartë dhe del kështu. Nuk duket të shumë në kamerë në fakt. Në këtë mënyrë. Edhe pak lart e ballit. Dhe jemi në rregull, nuk kemi nevojë më. Tani do bëj edhe një pene. Nuk e dijeni dhe juve. Këtu është një highlighter që ka qenë highlighter i thatë. Por unë kam bërë kështu sepse është thyer dhe nuk bën më. Edhe nuk e di ju bëhet dhe juve bëni kështu, një e bëni ndryshe, një e bëni ndryshe. Unë nuk di si ta rregulloj, kështu model gjithmonë. Po haj se s'është dhe aq keq. Vazhdoj me rimelin. Edhe rimeli është në rregull. Gjithmonë është mirë që të rrim kështu.
se nuk bëhemi pis. Sa të kthehem në shkotër, do t'i bëj prapë extension se nuk kam gjë në terezime këta qerpikët, i kam super të rrallë, të hollë. Nuk e çaj rregullon hiç. Ja, kështu duken. Nuk është se kam, nuk kam volum. Edhe janë dëmtuar, por unë do përdor këtë highlighterin, është një highlighter, tani kam bërë pak atë dhe nuk e kam shirë akoma. Po është një highlighter shumë i lirë, nuk është ndonjë highlighter i shtrenjtë, por është, nuk besoni që është shumë i mirë. Edhe ju a sugjeroj ta bleni, është kështu. Tani e kem fshirë këtë, po është kështu. Edhe është super i mirë dhe unë nuk e kam ditur se do ishte kaq i mirë, por më ka pëlqyer shumë. Thash një herë ta marr kot, ishte super për çmimin që kishte. E di se sa shkëlqen tepër. Besoj se e dalloni, ha? Të e balit, më pëlqen se ndryqon shumë dhe kjo pjesa e balit dhe shikon nëse se ndryqon duke shumë bukur, pëlqen shumë highlighter, shumë besoj se e shikoni se sa shkëlqen. Duhet ta bleni këtë, më gjithë se është dhe i lirë, nuk kemi dhe vajtë të blejmë shumë të shtrejnë. Tani ndoshta më njifni pak se si i bëj unë buzët, që i bëj super, po super të leta. Sot do t'i bëj ndryshe, t'i bëj pak me një si roz. Unë s'mund të shikoj atje, se sa nuk shoh veten. Ma pësyrë më mirë. Sot do t'i bëj ndryshe buzët dhe do t'i bëj pak nga roza, jo gjithmonë njut. Përdora këtë lapsin që është nga Golden Rose dhe është numëri 350, se gjithmonë më pyesni për lapsat. Sfumova pak. Edhe do të vendos këtë, është si lipstick. Është mate dhe mua më pëlqejnë shumë këto tonalitetet e rozës. Është roz e lehtë fare. Dhe del kështu. Dhe mua më pëlqejnë shumë kur del kështu roz. Nuk e dua atë rozën shumë të ndezur, por një roz e hapur. Kam haruar dhe diçka. E do të bëj tani se tani më kujtua. Dhe do marr pak pudër, unë kam pak nga kjo pudra që kam në shtëpi, sepse të vjetër nuk e kam marr atë që kam në shkotër. Do ta hedh në një palet. Dhe për të bërë pak pjesën këtu. Ma më pëlqen shumë ta bëj këtë ndarjen këtu. Kujtova që këbon, kur bëhet, prap, nuk është se kam në që bëhet edhe në fund, sepse kjo nuk është se kam në. Thjesht ta lësh pak kështu. E lëm pak kështu, në këtë formë, dhe pastaj e përhapim. Hapim kështu. Dhe po ta vini re, është ndarja. Është pak, ndahen pak këto të dyja. Kjo pjesa këtu me pjesën e bronzeri dhe të highlighteri dhe del pak diçka si më ndryshe, por nuk është se del nami. Ti kre pak flokët, i kam bërë si me onde flokët, më pëlqejnë shumë të këtë fundit me onde.
Po unë i kre pak si shumë edhe shiko me njerë më prishen. Nuk jam mësuar ju të më rinë shumë të fryra ose... Shpresoj të këtë pëlqyer kjo video. Edhe ky është make-upi im. Shpresoj të këtë pëlqyer kjo video, të këtë pëlqyer make-upi im dhe besoj se ju kam ndihmuar në disa produkte ose edhe në disa truke, po them unë, të reja që nuk i dini ndoshta ose i mësuat nga unë sot. Do të doja shumë të më bëni një subscribe, like edhe koment dhe do shihemi në shumë video të tjera dhe unë ju bëj deri atëherë.